Në një atmosferë të veçantë shpirtërore u zhvillua sot shugurimi I kishës kushtuar të lumit Gjon Gazulli. Mesha e shenjtë u kremtua nga arkipeqvi I Shkodrës Simzo Giovanni Peragjine, I cili theksoi se ky moment nuk është vetëm shugurimi një ndërtese, por një thirrje për shenjtërimin e jetëve të besimtarëve. Vëllezër e motra, ne shugurojmë sot këtë kishë, por Ky dëshiron të shugurojmë mbi të gjitha zemrat tona. Guret të kësaj kishe kanë kuptim vetëm nëse ndihmojnë në ndërtimin e gurave të gjallë, se jemi ne jemi tempullin I Zotit. Siç na kujton në Shkrimi I Shenjtë, tempulli I vërtetë është populli I hytë, jemi ne. Të dashur vëllezër e motra, sot nuk shugurojmë vetëm një ndërtesë. Sot I kërkojmë Zotit që të shuguroje jetën tonë, familjet tona dhe kishën tonë. Le të jetë kjo kishë një vend ku secili të mësojë ta vendosë Krishtin mbi çdo gjë, sepse vetëm Ai është fesari që nuk u mbet kurrë. Lumi Don Gjon Gazulli le të ndërmjetësoj për kishën tonë, për Shqipërinë, që të mbetet të gjithmonë në besnik ndaj Ungjillit, për meshtarët që të jenë barin të guximshëm, për të rinjt që të mos kenë frikë të përgjigjen në thirrjes së Zotit, dhe për të gjithë ne, që kjo kishë të mos jetë vetëm kujtimi I sikalures, por një burim I gjallë feje, shpresë dhe dashuri për brezat që do të vinë. Në meshën e shenjtë të mbajtur sot u bë shugurimi I elterit, bekimi I punimeve restauruese të kishës dhe në fund bekimi me reliket e të lumit Gjon Gazulli. Ceremonia u zhvillua në një atmosferë solemne duke shënuar një moment të rëndësishëm për komunitetin besimtar.